Fëmijët duhet të gëzohen dhe të jenë të lumtur çdo ditë, por dita më e veçantë e tyre shënohet sot me 1 qershor. E për këtë festë, Center Mall në Gjakovë ka organizuar disa aktivitete, për të cilat folim më shumë menaxheri Arbnor Domi. Kemi në ora 6 është programi, cili ka muzikë, ka face painting, ka maskota të ndryshme që kanë me sill bashkë me fëmijët të që janë. Po ashtu kemi edhe shpërblime të ndryshme, të cilët e kemi, jeni me bashkëpunim me sponsorat tanë, me ata që punojnë gjatë 365 ditëve, na kanë ofruar shpërblime të ndryshme si Algida, si Tango, si Devolli Group, karamele të ndryshme për fëmijë. Këto kanë me qenë dhuratat prej orës 6 deri në orën 8. Po ashtu muzikë, vizatime, lojra të ndryshme që i kemi organizuar bashkë me klientët tanë. E për fund, ai e kishte një ftesë për fëmijët dhe prindërit. Ftojmë të gjithë prindërit bashkë me fëmijët të vinë në këtë organizimin tonë, që bashkërisht të kalojmë sa më bukur në objektin tonë në Center Mall në Gjakovë. Edhe herë ju uroj 1 qershorin, ditën e fëmijëve, gjithë fëmijëve të këtë Kosovës. Fantasyland, në kuadër të Center Mall, do të jetë ambienti festiv i fëmijëve, për të cilët do të organizoj aktivitete të ndryshme për 1 qershor, me fillim në orën 18.